Skandali I bërë publik në media dy ditë më parë mbi vlerën mbi normën e lejuar të ngarkesës së përgjithshme mikrobike enterobakter të një produkti ushqimor të llojit kos ka bërë që të ketë argim edhe nga AKU, e cila informon se menjëherë me marrjen e këtij njoftimi, nga ISUF, AKU ka reaguar për ndjekjen e rastit dhe marrjen e masave. AKU bën të ditur se subjekti u shërdhëruar të tërheqë nga treku produktet e rezultuara pozitive, ndërsa është kryer bllokimi I linjës së prodhimit të produktit kos dhe salskosi. Si dhe u vendos bllokimi I sasisë së produktit të gjetur për të cilit u morën mosta për analizim për treguesit e NPM-s. Nga një vëzhgim I bërë në marketet e qytetit të Elbasanit, rezulton se pas alarmit të dhënë në media për rrezikun nga ky produkt, firma ka bërë tërheqjen e tij nga marketet dhe pjesa më e madhe e tyre e kanë hequr. Qytetarët e Elbasanit shprehen të shqetësuar që produktet që ata konsumojnë nuk janë të sigurt. Ndaj pjesa më e madhe e tyre janë rikthyer Metodës së Vjetër, duke përpunuar vetë në mënyrë tradicionale qumshtin. A I përdor një produktet si qumshti, kosi? Po, pa ditë që I përdorim, janë nevojshme, e I shqe I përdiqme. A jeni të shqetësuar për sigurinë e tyre? Ku të vend pësëm e që janë mira për qëllë mira? E okej që kontrolon gjoja, sa jemi për një jetë fakt. E përdorim. A jeni shqetësuar për sigurinë e tyre? Pa. Pa. Se nuk e di se çfarë fusi na përmrenë. E mba sigurtët. Se këto dy që I fusi në vëmëta. Ma mirë aty. Pa, jem, supermarkete, jo, jo. I kam këshu bia. Pa jo, unë I kam, nuk është puna se shu, po ka dhe njërë si I përdore. Në supermarkete, jo, unë ma tepër konsumoj dë vendë. I marrë në vendet sigurt edhe kështu që... AKU, pas kryerjes së inspektimit në magazinën e subjektit G, ka marrë konformimin e legjislacionit në fuqi në masë administrative gjop dhe masë urgjente të ndërprerjes së kryerjes së veprimtarisë.